Kryeministri Edin Kurti ka pritur sot në takim presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, me të cilën ka biseduar mbi përfitimet e qytetarëve të vendit tonë nga zbatimi i agjendës së reformave në kuadër të planit të rritjes së PE-s për Ballkanin Perëndimor. Kurti shprehu mirënjohjen e tij presidentes von der Leyen për përkushtimin e saj në Kosovës dhe Ballkanit Perëndimor, që dëshmohet nga vizitat e takimet e shpeshta gjatë vdekjes së saj të avokimit se është mbrin të krim të plot të rajonit në Bashkimin Evropian. Ai rizeksuar rëndësinë e largimit të plotë të mëjershëm të masave ndaj Kosovës dhe marrjen e statutit kandidat të PE-s si merit që reflektohet në angazhimin e palëkundur të Kosovës për integrim evropian dhe reforma, dhe zhvillimin ekonomik dhe progresin demokratik që ka shënuar viteve të fundit. Duke folur për agjendën e reformave të Kosovës, Kurti theksoi se ajo ka 5 fusha prioritare, për arsye 30 reforma dhe 111 hapa për të adresuar çështjet kryesore të ekonomisë sonë, që përfshin sigurinë energjetike, punësimin, tërheqjen e investimeve të huaja dhe formalizimin e punës dhe ekonomisë. Ai tha se Kosova është e gatshme të zbatojë reformat dhe të përfitojë sa më shumë nga mbështetja financiare në dispozicion, që arrin vlerën 882 milion euro.